Fjalët humbasin peshë kur mbesin në ajër. Shpesh qenia përplaset mureve, harrimi në pikën më të lartë. I gozhduar mbas së drejtës së vërtetës, lidhesh nyje në vetmi, vetmi flakëpërvluese. Vargje përkushtuese një Shpesh herë i heshtur në të cilën e nga jeta i shtrydhur. 66 poezi që i kishte shkruar që nga mosha e re. Pas një kohe, nxori në botim edhe librin Vargje përkushtuese 2, në të cilin Ta luftoj të keqen gjithmonë me mirësi. Pse ma kthen shpinën jeta ime? Si nuk e ndien këtë buçimë, dhimbjet, ofshamat e mia kur ndërron moti. Pash besën më thuaj, sikur të kenë lënë veshët sytë. E sheh zogun në degë të thyera si dergjet me vjet. E sheh nga lëngu i lotëve janë çelur filiza. E sheh përrenjtë si gurgullojnë, rrëkëllima gurësh, gërvima zbresin nga maje shkëlzeni. Në lot deti lundrojnë anije Në ekuipazh 2588 shpirta. Me djersë të ballit janë rritur djepa, lisa janë rritur, thikë deri në qiell. E ti nuk i jep besë fare jeta ime. Sa kokëfortë që je oj, po ashtu qiell e det jeta ime. Mos na kthe shpinën. Duaje jetën me gjithë shpirt, edhe kur gjendesh në zgrip të xingorës, s'ka kohë për nerv e mallkime. Që edhe pse ka zhgënjim, ka patos, ka do më thonë, ka shkrime shumë sfilice, ashtu më thonë, prapë se prapë, mesazhi, po që më thëmë, mesazhi në fund të librit është që për të gjallin asnjëherë nuk mbyllen dyert e jetës edhe.